Mirëmbrëma për gjithë të nderuar shikues, nga unë dhe kolegu Edicioni Parruca do t'ju përcjellim edicionin qendror informativ. Jemi me Senada Jao në studio, ndër të tjerë në këtë edicion do të ndiqni. Kryeministri Rama ju kërkoi deputetëve të PS-s të shmangin debatet e ashpra dhe përplasjet me opozitën për çështjet e reformës zgjedhore, duke u kujtuar marrëveshjen e 18 majit, po ashtu i paralajmëroi të mos ndërhyjnë në çështjet e emërtimit të drejtorëve. Qeveria ka vendosur të shtojë me 50% pagat për punonësit e organeve të vettingut. Lajmin e bëri të ditur ministra e drejtësisë Tilda Gjonaj, e cila shtoi se me miratimin e strukturës dhe shtesën e pagës, institucionet e reja janë gati që të fillojnë punë. Një shtetas shqiptar është arrestuar në Malajzi dyshuar për terrorizëm. Nëna e Klodian Zajmaj të mohon akuzat dhe thot se ndaj të birit është ngritur kurth, ndërsa krerët e muslimanëve në Elbasan sigurojnë se ky element nuk ka asnjë lidhje me myftinin. 3 oficer policie që dëshmuan në gjyqin ndaj Denis Shtrazës rrëfyen se njollat e gjakut në mjetin me të cilin u rrëmbye Gazmen Çollaku u konstatua në pikën e bllokimit makinave 3 javë pas ngjarjes së rëndë. Avokatët thanë se provat janë manipuluar. Autoriteti rrugor shqiptar apelon bizneset dhe qytetarët që të mos vendosin tabela apo të mos kryejnë ndërtime të reja pasi çdo kush që shkel kodin rrugor do të ndiqet penalisht. Mira njerëz protestuan në Barcelonë kundër pavarësisë së Katalonjës nga Spanja. Në mesin e tyre ishte edhe nobelisti i letërsisë Mario Vargas Llosa, i cili tha se demokracia spanjolle do t'i rezistojë çdo lloj komploti pavarësie. Shqipëria pret sot Italinë në Loro Boriçi të Shkodrës në një sfidë historike ndaj të kaltërve. Trajneri italian i përfaqësuesës Kuqezi Cristian Panucci shpreson në një rezultat pozitiv. Këto ishin disa prej zhvillimeve kryesore. Do të ndalemi tani gjerësisht duke nisur me ndeshjen mes Shqipërisë dhe Italisë që pritet nisë në Shkodër. Emocione dhe atmosferë festive në prag të ndeshjes Shqipëri-Itali që do të luhet vetëm pas pak në orën 20:45 minuta në stadiumin Loro Boriçi. Teksa policia e Shkodrës ka marrë një sër masash në kuadër të ndeshjes, në teatrin Migjeni janë ekspozuar 4 kupat e botës që ka fituar kombëtarja italiane e futbollit gjatë historisë së saj sportive. Raporton nga Shkodra kolegu Senad Nikšići për informacionet më të fundit për të mësuar pra se si është atmosfera në prag të ndeshjes e cila pritet të nisë në orën 20:45 minuta. Ne kemi përshojmë pamjet edhe të mëparshme kur më herët edhe në teatrin Migjeni të Shkodrës ne kemi pasur një aktivitet ku janë ekspozuar atje 4 kupat e botës të fituara nga Italia, ka mbajtur fjalë edhe Kryeministri Rama dhe shikoni natyrisht ka tërhequr vëmendjen prania e ish kryeministrit Fatosna në këtë aktivitet, se duket me siguri edhe në ndeshjen që do të luhet në Loro Boriçi pak më vonë. Senad Nikšići është në lidhje të drejtë për drejtë. Senad, përshëndetje, si paraqitet atmosfera deri në këtë moment që flasim? Ka që një pranishëm feministi i Shqipërisë, Edicioni Rama, i cili ka parë në ankë ka rëpusa e italian, por para ati është që ka përhequr vëmendjen ose që ndoshta këtë gjithmonë publik është zotë Fatosnani, ish kryeminist i Shqipërisë dhe historikës së Majtës, i cili ka qenë i pranishëm duke drejtuar vetë mjetin e tij dhe ka parë edhe nga afër 4 kupat e Shqipërisë, ndërkohë që Senad ka qenë edhe kryeministri Rama. Senad, me qënë se zërin tënë e dëgjojmë dobët, por dëgjojmë ndërkohë gjithë zhurmat që vinë nga sfondi, borit që bien, nëse keni mundësi me kamerat, na tregoni pak sheshin për rreth teje, çfarë është duke ndodhur atje, nëse mund të lëvizet kamera gjithmonë. Okej, atëherë unë besoj të të largohet nga plani për të parë edhe grupimet e tifozëve që vinë. Që Shqipëria janë pranishëm në këtë ndeshje kaq të rëndësishme dhe historike për kombëtarët
shqiptare. Ndërkohë besoj në News24 kemi patur edhe Armando Dukën, presidentin e Federatës Shqiptare të Futbollit, i cili ka deklaruar se i vetmi rezultat që kërkon është fitoria pavarësisht nivelit të futbollit italian me atë shqiptar. Senat, falenderoj. Kemi vështirësi si thash zhurmat e sfondit i dëgjojmë shumë mirë, zëri vjen pak me vështirësi, megjithatë do të falenderojmë për këto imazhe të drejtë për drejta që na vijnë nga Shkodra, ku pak më vonë, më pak se 2 orë na ndajnë nga ndeshja Shqipëri-Itali. Ne do ndjekim atë që ka thënë presidenti i Federatës Shqiptare të Futbollit Armando Duka më herët për News24. Ndeshje historike sepse ne për herë të parë luajmë një ndeshje zyrtare kundër Italisë në Shqipëri. Aq më tepër historike sepse luhet në Shkodër, në qytetin ku ka lindur futbolli në Shqipëri dhe një qyteti më futboldashës në Shqipëri. Uroj që tjetë një ndeshje që t'i kënaqë vërtet gjithë spektatorët e Shkodrës dhe gjithë Shqipërisë dhe gjithë ato që do ta ndjekin nëpërmjet ekranit. Vërtet Italia është 4 herë kampion bote, është në letër një ekip i fortë, por edhe ne kemi pretendimet tona dhe do të bëjmë maksimumin për ta fituar këtë ndeshje. Barazimi ju kënaq apo vetëm fitore? Shiko, se çfarë do japi fusha, këtë e din fusha, e din dhe varet nga shumë faktorë. Jam i sigurt që ne do bëjmë një ndeshje të mirë dhe ajo që vërtet do dëshiroja shumë që të kishim një rezultat historik ta fitonim këtë ndeshje. Pavarësisht se kjo nuk është se do ndryshojë në gjë në fatet e klasifikimit grupit, por do jetë një satisfaksion i madh për ne nëse fitojmë kundër një ekipi 4 herë kampion bote. Kryeministri Edi Rama vion të besoj dhe kërkon respektim të marrëveshjes së 17-18 majit me Lulzim Bashën për reformën zgjedhore. Ai ka kërkuar që në seancën e sejntës të mos ketë përplasje me opozitën, ndërsa foli edhe për emërtimet në administratë. Socialistët janë mbledhur këtë fillimjavë në kryesi për takimin e përjavshëm me kryetarin Edi Rama. Ky i fundit është ndalur tek reforma zgjedhore, për të cilën ka kërkuar një debat konstruktiv dhe të shmangen përplasjet me opozitën. Burimet i thanë News24 se e njëjtja dhe të gjitha diskutimet e mëvonshme për këtë reformë për kryeministrin Edi Rama duhet të mbahen në frymën e marrëveshjes së 18 majit për konsensus dhe bashkëpunim me opozitën. Ndërkohë, bashkëkryetari socialist i këtij komisioni, Bledi Çuçi, në unison edhe me kryetarin e grupit Tauland Balla, kanë kërkuar që të mos ketë mungesa nga deputetët në seancë, ndërkohë që për diskutimet është bërë gati edhe lista e folësve, e paplotësuar një javë më parë përveç PS-s edhe nga LSI, ndërkohë që para përgatitja e PD-s për të folur, i kushtoi përjashtimin liderit demokrat Lulzim Basha. Ndërkohë, deputetët janë njohur edhe me ultimatumin e fundit që i dha Rama të tive për emërimet në administratë. Harrojini emërimet e drejtorëve, çdo kandidat do t'i nënshtrohet konkursit. Ju po keni na propozoni emra, por po fitojnë ndonjë tjetër më i mirë, mos më hyni mik. Rekrutojini në parti pasi të fitojnë konkursin e drejtorëve, mësohet të ketë thënë Rama. Pas mbledhjes së grupit parlamentar të Partisë Demokratike, Lulzim Basha ka deklaruar se aksioni politik i radhës i opozitës në parlament do të jetë rikthimi i seancës së pyetjeve ndaj kryeministrit Rama dhe qeverisë së tij për t'i vënë përpara përgjegjësisë. Objektivi të djathtëve sipas Bashës vion të mbetet zgjedhjet e lira në vend. Rregullori e kuvendit parashikon që të mërkurave të zhvillohet seanca e përjavshme e pyetje-përgjigjeve jo më shumë se 60 minuta, rregull të cilin demokratët kanë vendosur ta shfrytëzojnë këtë mandat për të rritur llogaridhënien e ministrave dhe kryeministrit. Ne do të intensifikojmë aktivitetin ton parlamentar duke rikthyer një praktik konform rregullores që është praktika e seancës pyetjeve për të vendosur Edi Ramën dhe ministrat e tij para përgjegjësisë, diçka për cilës po mundohet të largohet çdo ditë duke dalë një ditë si Baçevan, një ditë si kopshtar. Tani pas ka hapur dhe pallatin e brigadave këtej apo pallatin mbretëror, këtej rrit taksat, këtej më shumë bar për qytetarët. Këtë të mërkur nuk do të ketë seancë pyetje-përgjigje. Gjithë aksioni opozitar do të jetë i përqendruar në seancën e së njëjtës, ku në fokus do të jetë reforma zgjedhore. Theksim këtë javë mbetet tek zgjedhjet e lira dhe të ndershme. Ta harroj se me opozitën dhe me Partinë Demokratike do të ketë diçka tjetër përveç përballjes totale. Ai e ka zgjedhur kompromisin e ka me krimin e organizuar, e ka me sejdinët, jo vetëm në Elbasan, po anë mban Shqipërisë, me sejdinët e krimit, pa rivendosur institucionet e zgjedhjeve shqiptarët kurrë do të kenë një qeveri që të mendoj për ta, do mendoj për ata që i sodën pushtet.
Demokratët do të këmbgulin në zhvillimin e debatit parlamentar për reformën zgjedhore. Në të kundërt, reagimi i opozitës së djathtë do të jetë i ashpër, paralajmërojnë burime nga grupi i Partisë Demokratike. Qeveria ka vendosur të shtojë me 50% pagat për punonësit e organeve të vetingut. Lajmin e bëri të ditur Ministrja e Drejtësisë Tilda Gjonaj, e cila shtoi se me miratimin e strukturës dhe shtesën e pagës, institucionet e reja janë gati që të fillojnë punë. Ajo siguroi se qeveria është interesuar që vetingu i shumë pritur nga qytetarët të fillojë që sot. Gati 3 javë më parë, kërkesave të vetë njerëzve të vetingut për shkurtimet që ju bën numrit të punonjësve dhe për uljen e pagave të tyre, Rama ja preu shkurt. Asnjë tejkalim i kot dhe abuziv nuk mund të pranohet. Mirë po sot i pari qeverisë, pas një mbledhjeje të Këshillit të Ministrave që zgjati vetëm pak minuta, mori një vendim krejt tjetër. Përmes ministres së drejtësisë Tilda Gjonaj, njoftoi rritjen e pagave të komisionerëve të organeve të rivlerësimit, një lëvizje e tillë, me sa duket ka ardhur pas akuzave dhe presionit të opozitës se mazhoranca nuk e do vetingun. Caktimin e pagesës shtesë të gjithë anëtarëve të institucioneve të rivlerësimit, duke ju akorduar kështu shumë shtesë në masën 50% të pagesës mujore të përcaktuar me ligj. Qeveria shqiptare me vendimin e sotshëm konfirmoi edhe një herë angazhimin e saj serioz. Qeveria shqiptare është shumë interesuar që procesi vetingut të nisi sa më parë. Të shtunën nga Asambleja e PS-s, krye socialisti njoftoi edhe inaugurimin e zyrave të reja të vetingut, duke mundësuar nga kjo javë nisjen e procesit të skanimit të njerëzve të drejtësisë. Delegacioni e Asamblesë Parlamentare të Këshillit të Evropës përmes një raporti ka dalë në përfundimin se kandidatët në zgjedhjet parlamentare në Shqipëri në 25 qershor kanë bërë fushat lirisht dhe të drejtat themelore si e drejta për miting dhe liria shprehjes janë respektuar. Sipas raportit, procesi zgjedhor është zhvilluar në mënyrë të rregullt pa incidente serioze, përveç disa rasteve të izoluara të dhunës. Gjatë fushatës zgjedhore ka ekzistuar një klimë serioze mosbesimi mes partive kryesore politike. Delegacioni e Asamblesë Parlamentare konsideron se liderët e partive kryesore politike duhet të fokusohen në rritjen e kulturës së dialogut dhe kompromisit dhe jo te konfrontimet. Në lidhje me këtë, Asamblea mirëpriti marrëveshjen e 18 majit mes liderëve të partive kryesore politike që mundësoi futjen e opozitës në zgjedhje. Asamblea është informuar nga përfaqësues të partive politike për shitblerje votash për presion mbi votimin. Aktualisht po mbahen punimet e Asamblesë Parlamentare të Këshillit të Evropës, ku pritet të ketë fjalën edhe delegacioni shqiptar, ku do të diskutohet edhe për zgjedhjet parlamentare në Shqipëri. Një shtetas shqiptar është arrestuar në Malajzi i dyshuar për terrorizëm. News24 mëson se arrestuari e quhet Klodian Zaimaj, personi që shihni në këtë video duke dhënë leksione mbi islamin, ndërsa emri i tij fetar është Ibrahim. Klodian Zaimaj ka përfunduar studimet e larta në Malajzi dhe më pas ka dhënë mësim në universitet atje. Strukturat e specializuara të antiterrorit në policinë e shtetit po punojnë për zbuluar nëse në këtë aktivitet kriminal ka edhe persona të tjerë nga Shqipëria të implikuar. Për këtë, policia e shtetit në bashkëpunim me agjencitë e tjera lizbëtuese inteligjente në vend dhe jashtë saj po shkëmben të dhëna. Bashkë me Zaimajn u arrestuan edhe 3 Filipinas dhe 4 malajzian, të cilët dyshohet se janë të lidhur me grupin terrorist ISIS. Nëna e Klodian Zaimajt nga Cëriku e poshtë akuzat që rëndojnë mbi të birin. Ajo thotë se ndaj Klodianit është ngritur kurth nga xhelozia për suksesin e tij. Klodiani nuk e vizitonte shpesh familjen, por sipas asaj që i rrëfente nënës, në Malajzi ishte një mësues i thjeshtë i islamit. Në gjendje të rënduar emocionale dhe shëndetësore, nëna e pedagogut Klodian Zaimaj, i cili u prangos në Malajzi dyshuar për lidhje me ISIS, shprehet e tronditur nga gjithçka që përflitet për të. Ajo thotë se qëllimi i Klodianit në Malajzi ishte të shkollohej dhe të diplomohej dhe nuk pranon kurrësi që i biri të ketë lidhje me terrorizmin, ashtu siç akuzohet. Çuni është pedagog. Jep mësim në universitet. Me universiteti kryesor, Rajmiri, që janë gjithë, çuni im ka dekoratën. Është i përgatitur nga gjithë anët. Nuk rrit çuni im në atë gjendjen. Është me nivel, është i ngritur, është me shkot lartë. I marroi që të gjithë atje, u rraf jeta 16 vjeç. Ka i pa pasaport për i kore buke. Ka 4 fëmijë, ka gocë, çuni 11 vjeç. Nuk kemi atë edukat. Nuk e pranoj një gjë të tillë.
Duke hedhur dyshime rreth akuzave, nëna e Klodianit është e bindur se gjithçka është një kurth nga xhelozia për suksesin e të birit. Kjo unë them është kurth. Ne e kam bërë e gjeshin nga Allahu. S'kam çfarë të them. I hypi xhelozia të gjithëve. Edhe këtu kishim informacione që pa habiten, bravo i qoftë, çfarë studimi bëri, doli në atë magjistraturë, nuk e merr dot një ashtu, e mori Ibrahimi. Klodiani nuk e vizitonte shpesh familjen për shkak të pamundësisë ekonomike, e sipas asaj që i rrëfente nënës, ishte një mësues i thjeshtë i Islamit. Kontaktet e mia, komunikimi i fundit ka qenë në 30 shtator. Nuk ishte lek që të vi, du të vi mami, nuk kam lek. Thjesht musliman. As hoç, as gjë. Unë nuk jam një horsa që vetë të varros vdekmit. Unë jam docent. Unë jam i jap studentëve të mësim. 8 persona u arrestuan në Malajzi si të dyshuar për terrorizëm, mes të cilëve edhe shqiptari nga Cëriku Klodian Zaimaj, i njohur edhe si doktor Ibrahim Klodian Zaimaj. Klodian Zaimaj nuk ka qenë asnjëherë imam dhe as i angazhuar në myftinin e Elbasanit. Kështu deklaroi myftiu Agim Duka, i cili denoncon shfaqjen e elementëve me prirje radikale në zonën e Cërrikut dhe siguron se myftinia ka luftuar kundër tyre. Myftiu i Elbasanit Agim Duka siguron se Klodian Zaimaj, shqiptari nga Cëriku i arrestuar në Malajzi për lidhje me organizatën terroriste ISIS, nuk ka patur angazhim në myftinin e Elbasanit. Duke dënuar ashpër prirjet radikale të disa elementëve të fesë islame, Duka shpreh se në myftini nuk ka stre askush që nuk respekton parimet dhe rregulloren e komunitetit musliman shqiptar. Njerëzve të cilët punojnë pranë kësaj myftinie, Zoti Zaimi nuk ka punuar asnjëherë dhe as nuk ka angazhuar, jo imam, po as edhe angazhime të tjera pranë myftinisë. Nuk mbaj mend që të jetë angazhuar në pranë myftinisë, qoftë edhe një punë apo diçka, një angazhim qoftë edhe i vogël pranë myftinisë rreth Elbasanit. Është një i studius apo një nxënës dije me të cilën pra ka studiuar për vitesh në shtetin e Malezisë. Për Dukën, myftinia e Elbasanit mbetet e fokusuar në ruajtjen e islamit tradicional dhe që për 5 vitesh vijon të denoncoj hapur shfaqjen e elementëve me prirje radikale në zonën e Cërrikut. Qyteti i Cërrikut është drejt normalizimit të problemeve të cilë pra ka pas, realisht ka pas probleme të radikalizmit dhe probleme të njerëzve, të individëve të ndryrë me prirje ekstreme. Them që në të ardhmen do të punohet akoma, ne vazhdojmë të punojmë akoma në këtë qytet dhe në gjithë qarkun e Elbasanit në aktivitete të ndryshme kundër ekstremizmit të dhunshëm. Myftinia rreth Elbasanit gjithmonë është fokusuar që të ngrejë sa më lart islamin tradicional. Gjithmonë do të jemi në luftë të hapur me ekstremizmin e dhunshëm dhe duke bashkëpunuar me aktorë të tjerë, qofshin të kombëtar dhe ndërkombëtar. Në CV-n e Klodian Zaimaj, tashmë në pranga në Malajzi, thuhet se ai është kualifikuar për drejtësi dhe ka kryer master për të drejtën islame me gradën profesor. Klodiani edhe studimet e larta i kreu në Malajzi, ku jeton prej më shumë se 15 vitesh dhe i jep mësim Kurani në universitetin publik. 3 oficerë policie që dëshmuan në gjyqin ndaj Denis Shtrazës rrëfyen senjollat e gjakut në mjetrin me të cilin u rrëmbye Gazmend Çollaku, u konstatuan në pikën e bllokimit makinave 3 javë pas ngjarjes së rënd. Nisur nga ky detaj, mbrojtja pretendoi se bëhet fjalë për prova të sajuara. Në gjyqin ndaj Denis Shtrazës i dyshuar për rrëmbimin dhe vrasjen e Gazmend Çollakut u dëgjuan dëshmitë e 3 oficerëve policie. Ata shpjeguan në seancë se si u konstatuan njollat e gjakut në makinën Mercedes ML, me të cilën dyshohet të jetë rrëmbyer 40 vjeçari. Rebani Farruku, oficer i krimeve të rënda në policinë e Durrësit, i tha trupës gjykuese se njollat e gjakut u konstatuan 3 javë pas bllokimit të automjetit. Kam bërë kontrollin paraprak të mjetit në momentin kur ndaluam Denis Shtrazën e Ervin Dalipajn. Më vonë në komisariat me elektrik dore, mjeti u mbyll dhe qëndroi në oborrin e policisë. Disa ditë më vonë u çua në pikën e bllokimit. Atje u konstatuan njollat e gjakut dhe mjeti u rikthye për kqyrje. Oficeri policisë gjyqësore Lorenz Dervishi ndër të tjera dëshmoi. Tek pika e bllokimit mbahet një proces verbal mbi gjendjen e mjetit, kur do të shikohej goma rezervë u vure prania e njollave të gjakut. Në këtë moment u njoftua prokuroria dhe makina u kthye për kqyrje në polici. Makina me të cilën u dhëtonte i pandehurit Denis Shtraza dhe ish oficeri ndjeri i policisë Ervin Dalipaj, u sekuestrua me 7 janar 2016 dhe 19 ditë më vonë të u gjetën njollat e gjakut.
Gazmen Çollaku u rrëmbye në parkingun e një lokali mbrëmjen e 6 janarit të një viti më parë nga 4 persona të veshur me uniforma ushtarake. Ai u gjeti pa jetë në murqin të Krujës. Rrëmbyesit e kishin torturuar 40 vjeçarin dhe lidhur këmbë e duar. Sipas prokurorisë, njollat e gjakut të gjetura në makinën luksoze janë të njëjta me ato në fashetat e lidhura në duart e viktimës. Avokatët ngrenë dyshime të forta se provat janë manipuluar nga policia gjatë kohës që makina mbahej në ruajtje prej saj. 8 persona mes të cilëve edhe një oficer policie akuzohen nga prokuroria si antar të grupit kriminal që merre me trafik narkotikësh në disa zonat Vlorës. Oficeri policisë informonte grupin për aksionet e uniformave blu dhe për këtë merrte edhe shpërblim. Pas më shumë se një viti hetime, prokuroria për krime të rënda zyrtarizon akuzat për 8 persona mes të cilëve edhe një oficer policie, të dyshuar si pjesëtar të një grupi të strukturuar kriminal në fushën e trafikut të narkotikëve. Në dosjen e prokurorisë thuhet se në krye të grupit kriminal qëndron Taulant Haxhiraj, i cili në bashkëpunim me persona të tjerë në mënyrë të organizuar kultivonin hashash në disa zona të Vlorës. Prokuroria thot gjithashtu se Haxhiraj bashkëpunonte ngushtë me punonjësin e policisë Renaldo Avdulaj, i cili e informonte për çdo aksion antikanabis të uniformave blu, që mund t'i rrezikonin parcelat. Në këmbim oficeri i policisë merrte përqindjen e tij. Nga hetimet rezulton e provuar se një grup personash gjatë muajve prill dhe maj, pasi kanë siguruar më parë sipërfaqe toke, në pyll, kullota, tokë në pronësi shtet ose në pronësi të personave privat, që ndodhet në territorin e zonës administrative Vlorë, kanë filluar kultivimin e sasive të mëdha të bimëve narkotike, të llojit kanabis sativa. Ndaj 6 të pandehurve, mes të cilëve edhe ish policia Avdule që jeton prej muajsh në Arati, prokuroria kanë ngritur akuzat e kultivimit të bimëve narkotike në kuadër të grupit të strukturuar kriminal dhe pjesëmarrje në grup të strukturuar kriminal. Të pandehurit Klajdi Symeri dhe Anis Pajo do të përgjigjen përpara drejtësisë vetëm për akuzën e moskallëzimit të krimit, për 4 të dyshuar të tjerë për akuzën e kultivimit të lëndëve narkotike. Krimet e rënda kanë shpallur moskompetencën dhe i kanë dërguar çështjen në prokurorinë e Vlorës. Pas një ndjekjeje e disa orë që policia e shtetit sekuestron një gomone me 2 motor me 300 kuaj fuqi, si devion kërkimin e 3 skafisëve të saj. Të dielën forcat e policisë kanë ndjekur një gomone e ngarkuar me drogë, cila po ikte drejt Italisë. Policia shqiptare është asistuar edhe nga Guardia di Finanza dhe Frontex, duke bërë që gomonja të kthehet sërish në Shqipëri. Pas një ndjekje disa orëshe, policia e shtetit ka sekuestruar një gomone me 2 motor me rreth 300 kuaj fuqi, si dhe është duke punuar për kapjen e 3 skafistëve që drejtonin atë. Ndjekja e gomones ka filluar në ujërat shqiptare, ku policia kufitare e Vlorës, Delta Force dhe roja bregdetare janë vënë në ndjekje të saj, e cila ishte nisur me destinacion Italin. Mjeti është zhurmuar më pas edhe nga Guardia di Finanza e Barit me një avion dhe një helikopter, si dhe një helikopter i Frontex, duke detyruar 3 skafistët që të kthehen në ujërat e Shqipërisë dhe drogën ndërkohë ta hedhin në det. 3 skafistët më pas kanë dalë në breg duke përfituar nga zona e vështirë dhe janë larguar policisë. Forcat e policisë po bëjnë krejën e zonës për të kapur 3 skafistët, si dhe po punojnë për gjetur drogën e hedhur në det. Përfshihet nga flakët automjeti një punonjësi policie në Vlorë. Ngjarja u shënua në orët e para të mëngjesit, kur mjeti tip Mercedes-Benz në pronësi të Dimitraj Qnuraj, ndihmës specialist në zonën e komisariatit policisë së Vlorë, ka shpërthyer në flak teksa ishte i parkuar përpara pallatit. Nga hetimet e para dyshohet se zjarrvënia në automjet ka qenë e qëllimshme për shkak të detyrës së Nuraj si punonjës policie. Vjojnë hetimet për zbardhjen e plotë rrethanave të ngjarjes. Prokuroria duhet një hetim kryesisht për çështjen e mos funksionimit të radarëve. Kërkesa është bërë publike nga zëvendës kryetari i LSI-së Luan Rama, i cili propozon edhe thirrje në komision për raportim të titullarëve të institucioneve përgjegjëse për situatën. Grupi parlamentar gjithashtu mbështeti propozimin që bëra unë për të nisur një cikël seancash dëgjimore në Komisionin e Çështjeve të Sigurisë dhe të Mbrojtjes, në lidhje me një problem delikat dhe që ka të bëjë me mos funksionimin e sistemit të radarëve. Prej vitit 2014-2015 ka dëshmi që ky sistem nuk ka funksionuar. Unë do t'i propozoj Komisionit të Sigurisë një agent takimesh, seancash dëgjimore me të gjithë funksionarët e lartë shtetëror
titular të institucioneve që do të duhej në fakt të ishte nisur një investim ligjor nga prokuroria, qoftë edhe kryesisht, megjithse ka patur indicje të shumta të kësaj situate, të kësaj problematike, por nëse nuk e ka bërë është ende në kohë ta bëj këtë një orë e më parë. Gjatë konsultimit publik për buxhetin 2018 në Lezhë, kryeministri Edi Rama kritikoi bashkitë të cilat kanë një rritje të papranueshme punonjësish, duke paralajmëruar për ta përjashtim nga skema e financimit qeverisë. I pranishëm në këtë takim ishte edhe kryebashkianku demokrat Fram Frokaj, i cili surprizoi me deklaratat e tij. Është e papranueshme që të kemi rritje të numrit punonjësve. Të kemi sot më shumë punonjës se sa kishim kur kishim bashkinë me gjithë ato komuna. Dhe është një rast tipik i cili karakterizon shumë bashki. Dhe në qarkun e Lezhës do doja shumë që ta bëja këtë kritik edhe për Kurbinë dhe për Mirditën, po në fakt në Mirditë ka një rritje të lehtë. Në Kurbinë s'ka asnjë rritje, ndërsa në Lezhë kemi një rritje të konsiderueshme që është e krahasueshme me rritjen e shpenzimeve dhe të numrit punonjësve në ndërmarrjet e varësisë, rreth 8% më shumë se sa kur ishin komunat, që është e krahasueshme me disa bashki tjera socialiste në territor. Ne tani po punojmë me Ministrin e Financave për një formulë që do t'jetë për gjithë njësoj, do t'jetë transparente. Ne nuk do vazhdojmë të financojmë, ashtu siç do të mund të financonim bashkitë që nuk i rrin kritereve të përcaktuara në raportin mes shpenzimeve kapitale, investimeve dhe shpenzimeve për rroga dhe shpenzimeve për operacionale. Do ta marrësh fjalën direkt kryetar apo do presësh si do? Dakor. Unë personalisht nuk jam nga ata që bëhet veprimin tjetër prej natë të vjerrës. Pra, nëse reformat tuaja do të jenë suksesshme, unë do t'i përshtes. Absolutisht. Do doja që këtu në vendin tuaj të ishte zoti Basha, por shqiptarët kështu e zodhen dhe unë do ta respektoj verdiktin e tyre. Urdhëm, ai shumë sa e ngret dorën, do të bësh një pyetje shumë të fortë. E dili historinë. Jo, historinë mos na thuj, na bëj një pyetje ose na thuj një kritik. Rikthehemi drejt për drejt në edicionin qendror të lajmeve. Bashkia e Tiranës nisi punën për transformimin e një hapësire prej 11.000 metra katror, e cila deri pak kohë më parë shërbente si vend grumbullim për mbetjet urbane. Kjo hapësirë po shndërrohet në një park të ri natyror në Tiranë, ku bashkia do të mbjellë qindra pemë të llojeve të ndryshme dhe do të vendosë stola, kosha, ndriçim dhe module të ndryshme për të moshuarit dhe fëmijët. Një hapësirë prej 11.000 metra katror, e cila deri pak kohë më parë shërbente si vend grumbullim për mbetjet urbane, po shndërrohet në një park të ri natyror në kryeqytet. Bashkia e Tiranës nisi punën për transformimin e kësaj zone që ndodhet midis rrugëve Ali Beshiri dhe Dervish Luzha, duke kaluar tashmë në një fazë të re, atë të ndërtimit të parqive në përlagje. Kreu i Bashkisë së Tiranës, Erion Veliaj, inspektoi nisjen e punës dhe u shpreh se aksioni për mbjelljen e pemëve të reja do të shtrihet si brenda qytetit ashtu edhe në periferi të tij. Tani që koha është adapt dhe po i afrohemi stinës së dimrit, që është koha perfekte për të mbjellë, ne po i shtrim aksionet tona si brenda qytetit, në një zonë urbane siç është kjo, ashtu edhe në periferi ku është parku i Liçenit, parku i Fargës dhe parku i Kasharit. Sapo kemi pastruar një territor i cili ka qenë një lloj landfilli informal i gjithë zonës së fundit rrugës 5 Maj. Sipas projektit për rikualifikimin e hapësirës, bashkia do të mbjellë qindra pemë të llojeve të ndryshme, si edhe do të vendosë stola, kosha, ndriçim dhe module të ndryshme për të moshuarit dhe fëmijët. Kemi rikuperuar totalisht, kemi transferuar plerat, po bëjmë një lloj nivelimi, po bëjmë të gjithë sistemimin e terrenit, filluam sot me mbjelljet për 750 pemë, e do të kemi një park mund qendër qytetit. Po ta shkoni si hapësirë, do të konsideroj një park mesatar, pra jo një park i vogël. Çana jep mundësi që të kemi jo vetëm gjelbrim,
kemi ambiente për të moshuar, kemi këmbë lodrash për fëmijët. Krahas shtimit të gjelbërimit dhe vendosjes së moduleve të ndryshme, një pjesë e territorit që do të lirohet nga mbetjet, do të shërbejë për ndërtimin e një shkolle të re moderne e pajisur me terrene sportive, duke plotësuar të gjitha nevojat e komunitetit të njësisë 8. Në këtë kuadër, kryebashkiaku Velia i ftoi bizneset dhe qytetarët që të kontribuojnë me shtimin e hapësirave të gjelbra në kryeqytet, të cilët do të përmirësojnë cilësinë e jetës së gjithë komunitetit. Në kuadër të aksionit për pastrimin e akseve rrugore në gjithë vendin, kreu i ARSH-s Afrim Qendror ka apeluar bizneset dhe qytetarët që të mos vendosin tabela dhe të mos kryejnë ndërtime anës rrugëve kombëtare, pasi çdo kush që shkel kodin rrugor do të ndiqet penalisht. Çdo qytetar apo subjekt biznesi që shkel kodin rrugor duke vendosur tabela apo objekte që cënojnë sigurinë rrugore, do të ndiqet penalisht. Kreu i autoritetit rrugor shqiptar Afrim Qendror ishte në segmentin Shkozet-Plepa, ku ndoqi nga afër punën që po bëhet nga ARSH dhe IKMT për pastrimin e nyjeve dhe akseve rrugore kombëtare. Po vazhdojmë aksionin për pastrimin e rrugëve nga gjithë tabela, reklamat, mjetet informuese, kioskat dhe gjitha që kemi shpallur në fillim të aksionit. Po mbarojmë aksin Tiranë-Durrës dhe Shkozet-Plepa. Dua të bëjmë dije dhe dua të bëj një thirrje gjithë qytetarëve, bizneseve, mos vendosin përsëri këto që ne po heqim ose të tjera, pasi nuk do të veprohet vetëm me heqje, po do të ndiqen penalisht nëpërmjet denoncimit që do të bëjnë kompanitë e mirëmbajtjes që operojnë në gjitha akset kombëtare. ARSH dhe IKMT po vazhdojnë evidentimin e situatës në akset e tjera, si Tiranë-Hani Hotit, Tiranë-Vlorë, Tiranë-Kapshtic, Levan-Kakavi dhe Vlorë-Sarand-Jorgucat. Në këto akse do të ndërhyet në javët e ardhshme. Mungesa e drejtësisë nga Prokuroria e Sarandës ka detyruar dy të moshuar të drejtojnë kryeqytetit dhe të protestojnë përpara Ministrisë së Drejtësisë. Edhe pse për probleme të ndryshme, ata akuzojnë drejt për drejt Prokurorinë e qytetit jugor për manipulim të çështjeve të trajtuara prej tij. Edhe pse me probleme të ndryshme, ata janë bërë bashkë për të denoncuar drejtësinë. Hamit Mehmeti dhe Xhelali Sufi me disa shkresa në duar pas shumë përpjekjesh sa nga Saranda në Gjirokastër deri në Tiranë nëpër institucionet e drejtësisë, sot zgjodhën të protestojnë përballë Ministrisë së Drejtësisë, duke bërë publike shqetësimet e tyre. Akuzat janë të drejtë për drejta ndaj prokurorit të Sarandës Ilir Hoxha. Sipas denoncuesit Hamit Mehmeti, ky prokuror ka liruar nga akuza vrasësit e të birit, një ngjarje kjo e ndodhur në korrik të 2015-s. Kërkojnë vetën Ilir Hoxha si prokuror qësis dhe Saliasa i bëjtë për vëtë plijeshëm që dhja për urdër Saliasën ta e që nga protesti gjisor se do se ka vajtë një po Saliu ka fillura manipunimet e tij si njeri korruptuar që është si prokurori korruptuar. Të njëjtin emër akuzon edhe denoncuesi tjetër Xhelali Sufi, i cili ka 22 vjet që endet në dyert e institucioneve për të fituar pronësinë e rrëmbyer në mënyrë të korruptuar sipas tij nga Bashkia e Sarandës dhe Hipoteka. Ilir Hoxha e pushoi çështjen duke mbrojtur grupin më të rrezikshëm të falsifikimeve. Ministria e Drejtësisë të ushtroi kontroll tek këto organet më të ulta, që të mjepet drejtësia. Protesta përballë Ministrisë së Drejtësisë nga dy të moshuarit është bërë e qetë dhe pa probleme. Sismologjia shqiptare është në vështirësi financiare për shkak të ardhurave të munguara nga studimet sismike të trojeve të pallateve. Specialistët e Institutit të Gjeoshkencave konkurrojnë institucionin ku punojnë duke hapur kompani private në konflikt të hapur interesi prej së paku 7 vitesh. Pasmarrjes së lejes në bashki për ndërtimin e një pallati, kompanive të ndërtimit ju duhet një studim sismik i detyrueshëm me ligj për sheshin ku do të zhvillohet ndërtimi. Ky shërbim ofrohet nga Instituti i Gjeoshkencave në varësi të Universitetit Politeknik dhe nga pak kompani private në treg që operojnë në këtë fushë. Dy sismologë që punojnë në Institutin e Gjeoshkencave në Departamentin e Sismologjisë prej vitit 2010, krahas punës në administrat, kanë hapur dhe një kompani private me të njëjtën fushë veprimi. Ata janë dy specialistë që së bashku drejtojnë kompaninë Geospace It Consulting. Referuar ekstraktet historik të qendrës kombëtare të biznesit, të dy sismologët në konflikt të hapur interesi ushtrojnë profesionin në privat, duke shërbyer edhe si urlidhse e biznesit të interesuar për këto studime, duke i orientuar drejt kompanive të tyre me çmime më konkurruese. Dy sismologët kanë pasur të hapur dhe një çështje gjyqësore me ish-drejtuesen e këtij instituti për konfliktin e interesit, pasi paguan në shtet dhe punojnë për interesa personale në kompaninë e tyre.
Argumenti forcohet nisur nga të dhënat online në faqen e Universitetit Politeknik, ku rezulton se për vitin 2016, të ardhurat e këtij instituti janë realizuar në masën 60%, ndërkohë që gjatë vitit 2017, burimet i thanë News24 se nuk rezulton asnjë studim sismik i bërë. News24 i drejtoi një kërkesë me shkrim këtij instituti për të ardhurat e 2016-2017, por nuk erdhi asnjë përgjigje dhe pse afatet janë tejkaluar, ndërkohë që sektori i ndërtimit referuar instatit ka shënuar rritje në rang vendi gjatë 2 viteve të fundit. Vetëm për 6 muajt e parë të 2017 në Tiranë janë dhënë rreth 100 leje ndërtimi dhe praktikisht të ardhurat shkojnë për kompani private të menaxhuar nga punonjës të institutit, ndërkohë që para duhet të shkonin tek ky i fundit. E ardhura e vetme e institutit është 20.000 lekë për vërtetim sismik që lëshohet për pallate mbi 7 kate, publike apo private. Aq në vështirësi financiare është instituti vetëm shtetëror që mat lëkundet e tërmeteve, saqë disa stacione monitorimi në vend janë jashtë funksioni dhe instituti nuk ka të ardhurat të rikthejë në punë. Gjithsesi bilanci i kompanisë private rezulton me humbje, të paktën vitet e fundit, sipas pasqyrës së të ardhurave dhe shpenzimeve të deklaruara. Departamenti i Seizmologjisë njihet edhe për skandalin e shpërblimeve që anëtarët e këtij instituti bënin ndaj njëri tjetrit, ku për një vit u dhan 400 milion lekë. Por kjo skem ndryshoi pas një kronike të News24. Fitimet e munguara pas 2008-s janë zëvendësuar me mënyra dhe metoda të reja, si hapja e kompanive private. Banka e Shqipërisë deklaron se indeksi i ndjesisë ekonomike tregues i cili mat perceptimet e familjeve dhe bizneseve mbi gjendjen e ekonomisë u rrit me 1.8% në periudhën korrik shtator. Të dhënat tregojnë se rritja e optimizmit në ekonomi gjatë tremujorit të tretë ka ardhur kryesisht nga konsumatorët dhe sektori i ndërtimit. Banka e Shqipërisë ka konstatuar se besimi në ekonomi ka shënuar rritje në tremujorin e tretë të këtij viti. Kjo ndjesi u rikthye rritjes me 1.8%, pasi në 3 tremujoret e mëparshme, besimi ka qenë në rënje. Të dhënat e Bankës së Shqipërisë tregojnë se rritja e optimizmit në ekonomi gjatë tremujorit të tretë ka ardhur kryesisht nga konsumatorët dhe sektori i ndërtimit, ndërkohë që industria dhe shërbimi rezultuan më të ulta se një tremujor më parë. Ndërtimi është sektori i cili ka njohur rritje për vitin 2017, një fakt ky i konfirmuar edhe nga Instituti i Statistikave. Zhbllokimi i lejeve të ndërtimit, si dhe zbatimi një sër projektesh publike kryesisht në Tiranë, ka sjellë edhe rigjallërimin e këtij sektori. Pas tremujorit të parë të vitit 2016, sipas Bankës së Shqipërisë, perceptimi i publikut për gjendjen ekonomike është përmirësuar në mënyrë të vazhdueshme me mbi 20 pikë. Futja e tatim paguesve të vegjël në skemën e TVSH-s synon uljen e evazionit fiskal nga bizneset e mëdha, si dhe rritjen e argëtimeve nga ky tatim. E ftuar në rubrikën Opinion në News24, drejtoresha e përgjithshme e tatimeve Vasilika Vjero theksoi se këto ndryshime ligjore janë një mundësi e mirë për të kontrolluar të gjithë zinxhirin e transaksioneve të TVSH-s nga biznesi i madh deri tek konsumatori. Sipas Vjeros, biznesi i vogël nuk do të ketë asnjë kosto shtesë nga futja në skemë. Nëse do flasim lidhur me evazionin, edhe pse numri është 90.000, pra i gjithë kësaj fashe, vetëm 17.000 janë biznese në fashën 5 deri në 8 milion dhe që janë pjesë e regjimit të TVSH-s, mendojmë që dhe kjo fashë nuk mund të mbetet asnjëherë pa kontrolluar. Dhe ka një vendimarrje tashmë të qeverisë shqiptare që më tej sigurisht do të materializohet dhe do të konkretizohet, kur dhe kjo fashë e tatim paguesve do të jetë pjesë e skemës së tatimit mbi vlerën e shtuar të TVSH-s. Pra, nuk do të kemi më ndarje të fashave deri në 5 milion, jemi biznes i vogël pa TVSH dhe mbi 5 deri në 8 biznes i vogël me TVSH, por të gjithë tatim paguesit do të hyjnë në regjimin e TVSH-s, në skemën e TVSH-s. Ndryshimet që propozohen në ligjin për tatimin e vlerës së shtuar dhe shtimin e numrit të tatim paguesve, patjetër që synojnë rritjen e argëtimeve nga ky tatim, pasi në më të shumtën e rasteve administrata tatimore, por dhe vetë bizneset, kryesisht kompanitë e mëdha vërenin që kishte një ndërprerje të zinxhirit të transaksioneve të TVSH-s, pra një prodhues apo një importues, në momentin që ai shiste tek një tatim pagues i vogël, refuzoi të merrë fatura apo humbiste TVSH-ja. Dhe pikërisht qëllimi dhe i këtyre ndërhyrjeve është që gjithë zinxhiri i TVSH-s të rrjedhi deri tek konsumatori final, dhe këtu do doja të ritheksoja se nuk do të ketë asnjë kosto shtesë dhe asnjë detyrim shtesë për të paguar nga tatim paguesit e vegjël, të cilët tashmë do të jenë pjesë e skemës tatimit me vlerën e shtuar.
Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi ka ngritur dyshime rreth drejtësisë që mund të vendosë gjykata speciale për krime lufte në Kosovë. Këto qëndrime Thaçi shpreu gjatë prezantimit raportit për perceptimi publik rreth gjykatës speciale të organizuar nga disa organizata jo qeveritare në Prishtinë. Gjykata speciale do t'jetë vetëm një pikë drejtësi në detin e padrejtësive që kanë ndodhur në Kosovë, ka thënë ai, duke shtuar se shqiptarëve po u rritet pakënaqësia, ndërsa serbëve dhe serbisë po u rritet entuziazmi. Thaçi ka nxjerrë në pa faktin se kjo gjykatë po shihet me shumë rezerva nga shqiptarët, pasi do të merret vetëm me hetimin dhe gjykimin e rasteve të supozuara të krimeve të kryera nga shpestarët e UÇK-s ndaj popullatës civile serbe. Në Shqipëri ka çdo vit 500 raste të reja të grave dhe vajzave të prekura nga kanceri i gjirit. Për fat keq, shumica e rasteve shkojnë tek mjeku në stade të avancuara, çka e bën kancerin e gjirit një nga shkaktarët kryesor të vdekshmërisë tek gratë në vendin tonë. Lufta kundër kancerit të gjirit është rrirë në mbar vendin ku mamografët e lëvizshëm shkojnë të depistojnë gratë dhe vajzat pikërisht aty ku kanë nevojë. Ministria e Shëndetësisë nga Durrësi bëri apel për kryerjen e depistimit të hershëm. Kanceri i gjirit është kanceri më i shpeshtë për gratë dhe vajzat në Shqipëri, pasi shënon rreth 500 raste të reja në vit. Në kuadër të muajit të ndërgjegjësimit për kancerin e gjirit, mamografët e lëvizshëm ndaluan në zonën e ish-Kënetës në Durrës, ku gratë të punësuara në fasoneritë e zonës kryen ekzaminimin e mamografisë falas. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale Ogerta Manastirliu u ndal tek rëndësia e kontrollit të gjirit për çdo vajzë dhe grua. Ne jemi këtu për të bërë një apel të gjitha grave, të cilat duhet që të shkojnë dhe të depistohen në mënyrë që të shpëtojmë jetë. Ndaj është shumë e rëndësishme të kuptojmë që e para sa i rëndësishëm është depistimi. E dyta, të parandalosh është shumë më mirë se sa të kurosh. Pra një apel për të gjitha gratë për të kryer ekzaminimet. Mamografia luan rolin kryesor në zbulimin e hershëm të kancerit të gjirit. Ai mund të zbulohet deri në 2 vjet përpara se të shfaqet klinikisht. Ky kontroll mund të shpëtojë jetën në kuptimin e mirëfillt të fjalës. Edhe gratë kanë qenë mjaft të interesuara për të kryer ekzaminimin, duke ditur se do të ishte pafalshme të kapërcet me indiferencë. Do bësh tani mamografin? Po e kam qefin të bëj. Mamografin nuk e kam bërë asnjëherë, me të drejtën. Tash që na erdhi këtu po e bëjmë. Inshallah dalin mirë. Ministria tha se mamografët e lëvizshëm do të shkojnë aty ku janë nevojat, duke u dhënë mundësinë grave dhe vajzave të diagnostikohen në kohë në çdo cep të Shqipërisë, duke mundësuar falas rreth 5000 ekzaminime në vit. Shfaqen sërish probleme në shkollën e Gjegjanit në Pukë, edhe pse Inspektorati Shtetëror Shëndetësor urdhëroi hapjen pas helmimit që pësuan mesjavën e shkuar nxënësit. Problemet tek nxënësit janë shfaqur sërish, ku 6 prej tyre u paraqitën në qendrën shëndetësore të Gjegjanit e më pas u transportuan në Spitalin Rajonal të Shkodrës për analiza specifike. Edhe pse Inspektorati i Higjienës në Drejtorinë Rajonale të Qarkut të Shkodrës, por edhe inspektorët e higjienës të mbërritur nga Tirana, vlerësuan se gjatë të hënës procesi mosimor në shkollën e mesme të bashkuar këtu në Gjegjan mund të vjonte normalisht. Në fakt edhe sot 6 nxënës kanë shfaqur probleme, çfarë ka detyruar mësuesit të përcjellin nxënësit e tyre në drejtim të qendrës shëndetësore të Gjegjanit e më pas janë transportuar drejt Pukës. E teksa shkolla u mbyll sërish si pasojë anomalive të shfaqura që në orën e parë të mësimit, ne u interesuam dhe në qendrën shëndetësore të Gjegjanit, ku kryeինfermierja Martë Ndreu pohon se janë paraqitur 6 nxënës, të cilët i kanë thënë bluzave të bardha se kishin marramendje. Në shkolla mesme bashkuar Gjegjan kemi pas 6 raste sot. Kanë fëmijë pa temperaturë, pa bjella, pa diare, marrje mensh, dhimbje barku. 2 autoambulanca kanë transportuar nxënësit nga qendra shëndetësore e Gjegjanit në drejtim të Pukës, ku mjekët nuk arrin të konstatojnë probleme shëndetësore, ndërsa me kërkesën e kryebashkiakut të Pukës Gjon Gjonaj, nxënësit janë dërguar për kryerjen e analizave toksikologjike në drejtim të Spitalit Rajonal të Shkodrës. Fujt kanë shoqënuar me 2 infermierët me urgjencës së Spitalit të Pukës, shoqënuar me ambulancë.
Me gjendje relativisht mirë në përgjithësi dhe për fatin në momentit të parë vlerësimin e parë nuk patëm ndonjëri nga fëmijët që ishte në gjendje të rëndë. 2 prej këtyre fëmijëve ishin fëmijë më të lodhur. Morën edhe analizat e ekzaminimet përkatëse ne që vendojmë qofse përderisa është histori lehtësisht e përsëritur dhe ka ndodhur për katër ditëve, shohim se mos ka ndonjë komplikacion, por klinikisht nuk duket asnjë gjë tjetër. Sot në shkollën e Gjegjenit mboriti sërish drejtoresha e Shëndetit Publik Marte Dedaj me mjek specialist, ndërsa në këtë institucion arsimor mboritën dhe kreu i arsimit Nikolin Prenga dhe një ekip hetimor i policisë. E teksa mjekët pohojnë se shkencërisht, klori me të cilin është dezinfektuar shkolla nuk mund të shkaktojë anomali shëndetësore, policia një ndër pistat ku pohetohet, duket se ka edhe atë për një skenar të mundshëm nga brenda shkollës, i cili mund të ketë qëllime të caktuara. Përballë një situate të tillë, struktura që tashmë mund të konsiderohet e dështuar është Inspektoriati Shtetëror Shëndetësor i Shkodrës, i cili pa nxjerrë rezultate, urdhëroi hapjen e shkollës gjatë të premtes, ndërkohë që nuk është marrë asnjë kampion i dezinfektanti që është përdorur në institucionin arsimor. Nuk ka të dhëna laboratorike për ajrin në shkollë dhe a kemi të bëjmë me praninë e një lënde që sjell pasoja për shëndetin apo jo. Qyteti Krujës po shndrohet çdo vit një atraksion i veçantë për të vizituar nga turistët e huaj. Digitalizimi i objekteve turistike dhe historike ka ndikuar ndjeshëm në orientimin e turistëve për të përzgjedhur qytetin e Skënderbeut. Kalaja e Krujës, Muzeu Kombëtar Gjergj Kastrioti apo Parku Kombëtar i Qafshtamës po bëhen për herë më shumë të vizitueshëm duke tërhequr vëmendjen e mjaft turistëve. Atraksionet e veçanta për syrin e vizitorëve të huaj po përzgjidhen si destinacione për të vizituar. Gjatë këtij viti, këtë qytet e kanë vizituar plot 300.000 turistë huaj. Ne kemi shumë atraksione turistike tashmë, nisur nga zhvillimi i territorit të Bashkisë Krujë. Duke nisur nga modelet e mira të agroturizmit në zonën fushore të Krujës, me turizmin kurativ si ku ndrohen ligjet me Bilaj, në flasim monumente kulturore me Kalane e Krujës, Kalane e Zgërdheshit dhe një sër monumente të tjera të cilat formojnë një mozaik atraksionesh shumë interesante për vizitorët dhe çka po preferoj gjeni më shumë është turizmi i natyrës me malin e Krujës, Parkun Kombëtar i Qafshtamës. Digitalizimi i objekteve turistike dhe historike ka ndikuar ndjeshëm në orientimin e turistëve për të vizituar Krujën. Një nga pikat është digitalizimi i shërbimit turistik me anë të infokioskave, webit e dikuturizmit dhe aplikacionit në Android dhe Apple Store. Sigurisht një lajm kaq i mirë është kjo që kemi nisur përsëristikën turistike që nis nga pikat nevralgjike të kalimit sikundër është aeroporti ndërkombëtar i Tiranës dhe rruga e Kombit që kalon përgjatë Thumanës. Sigurisht një pjesë e mirë është dhe promovimi i aseteve turistike. Gjitha këto bëjnë të mundur shumëfishimin dhe masivizimin e marrjes së informacionit turistik mbi atraksionet që ka Kruja. Mozaik Kruja është aktiviteti i radhës që do të mbahet më 11 tetor në këtë qytet. Një 67 vjeçar në Elbasan, të cilin fati e ka detyruar të lyp në rrugë, kërkon vetëm një strem mbi kokë dhe punë të ndershme për të jetuar. I njohur si filozofi rrugës, Avniago thot mes të tjerash se politikanët duhet të mbajnë së paku 5% të premtimeve të fushatës. Një 76 vjeçari pastre në Elbasan po çudit me fjalët e tij që janë bërë virale në rrjetet sociale. Avniago prej vitesh jeton si endacak në Elbasan dhe nuk e njihte askush, derisa një ditë kamerat ju drejtuan. Ato çka thotë duket se kanë vlerë, janë mësime të vërteta për jetën. Ai sa Avniu po njihet tashmë si filozofi i rrugës. Arsim nuk kemi, jam bërë si të thash, qerekoj filozofit. Unë jam rritur jetim në shirë të fatit. Edhe Isra kam nga uria unë jam njeri një koqir, punëtor, kursimtar, nuk jam njeri shkelje shko. Përvoja të hidhura e kanë mësuar Avniun të flasë me pjekuri për jetën, për punën, për librin, për politikën dhe ligjin. Filozofi rrugës flet edhe për politikanët dhe mënyrën si mund të përparoj Shqipëria. Neve na mungon kuadri i qytetit apo i shtetit, që s'di të sistemoj shoqërinë, njerëzit e aftë, njerëzit punëtor në punë. Edhe ata që kanë ikur në emigrim jashtë shtetit, ta marrë shtetin dorë këtë, edhe ata që s'janë të zotë ta punojnë me gjysmë vlere. Gjysmë për atë që ka tokën, gjysmë shteti. Ama tokat mos rri pa punuar. Dhe njerëzit, qeveria e majtë apo e djatë, t'i kthej sytë nga i thjeshta, nga qyteti, nga fshati, të punësoj shoqërinë, të mbledhë armën të mos alëren, të britemi me njëri tjetër, që sa njerëz janë vrarë kot, pushtetarët e majtë apo djatë, popullin gjatë elektoratit i bëjnë ata pushatës zgjedhore, e mashtrojnë, i thonë do bëjmë këta, do bëjmë këta, do bëjmë këta. Ku vjen puna?
Nuk bëjnë as 5% të atyre premtimeve që bëjnë gjatë fushatave. Avriu i ka humbur të gjitha në jetë, thot se i vetmi shok që ka janë gazetat, sepse askush nuk i kupton idetë e tij. Ai tregon se është përballur gjithjetën me padrejtësitë dhe se është shtypur e shfrytzuar. Rrëfen vjedhjen që i është bërë sipas tij nga shteti në kohën e komunizmit. Thot se i kanë vjedhur të ardhurat që e lanë pa familje, pa grua e fëmijë. Më pas ka përfunduar në spitalin psikiatrik të Elbasanit, por kurrë nuk u dorëzua. Edhe unë fillova me atë korrektësinë time. E çoja gazetën, rregullisht. Nuk pranoja një 10 qindarë këshëm tepër se ishe me qindarë ka të rejo si tani. Unë mbusha plot e për plot me para unë. Nga puna e kursimi. Unë njeri i zoti, punëtor, kursimtar, një koqirë. Prandaj bëra qëvdira dhe gjëra të habitshme. Pasaj bëja privatishu dhe lulishe dhe gjëra këshu, baliqe qoja këtë treni. Qik gradual e mblodha para si ta spjegova. Ma morë. Thot se gjithë këto vite kanë bjetuar nga dashamirësia e qytetarëve. Ai nuk pranon të quhet lypës pasi ka punuar për gjysmë shekulli. E megjithse ka punuar e kursyer pafund, vazhdon të mos ketë një stret të cilën ja kërkon shtetit. Në gjysmë shekulli punë në këtë shoqëri e shtet, ku vjen puna fle për jashtë. Ndeshe me shiun, me temperaturë -5 apo 10. A jeton njeriu kështu? Pse mos ja kemi drejtën të flej normalisht si gjithë tjerë. Kjo është e padrejtë. Se i ka shteti mundësit se sa më dhenë një dhomë, punë i fjalë 2 me 3. Këto vite që më kanë mbetur, mos me gjuaj dimri. 67 vjeçari ka nevojë vetëm për një streku të fuskokën dhe është i gatshëm të bëjë çdo punë që do t'i ofrojë për të siguruar jetesën e tij në mënyrë të ndershme. Me një vullnet të pampostur, eci edhe tani. Të nderuar shikues, kemi mbritur në fund të edicionit qendror informativ. Për shumë tepër klikoni në balkanweb.com, do të gjeni atje informacionet më të fundit. Drejt për drejt mund të ndiqni News24 dhe Radio Shqiptare, si edhe të lexoni online gazetën shqiptare. Faleminderit që na ndoqët. Mirupafshim.